Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me pjesën e dytë të emisionit Studio Hapur, ku do të flasim përmes lidhjeve telefonike me kryetarët të disa komunave, për t'u informuar se si është gjendja, pasi që numri i prekurve ka arritur në 20 raste të konfirmuara, edhe pse vazhdimisht bëhet thirrje për kujdes të shtuar, por jo për panik. Para se të lidhemi me telefon me njërin nga kryetarët e komunave, ju ftoj ta ndjekim mësorën e kolegës Valbona Tahiri, ku dje ajo ka bërë një kronik në qendrën e studentëve, ku qendra e studentëve nga qeveria është pallur karantinë. Qendra e studentëve, përkatësisht Konviktet, me një vendim të qeverisë së vendit nga dita e mërkur, u kthye në hapësira izolimi. Aty do të mbyllet për 14 ditë secili person i dyshuar se mund të jetë prekur me virusin korona. Në vendimin e qeverisë së Kosovës thuhet se personat për të cilët vërtetohet ose dyshohet se kanë qenë në kontakt të drejt për drejt me personat e sëmur apo të dyshimt me sëmundje nga koronavirus do të futen në karantinë Konvikte. Por për këtë, nuk është i njoftuar drejtori i qendrës së studentëve, Fatmir Sfishta. Ai vën në dukje se nuk ka kapacitete të mjaftueshme nëse secili person i dyshuar karantinohet aty. Ne kemi bërë gati Konviktet që t'i presim studentat të rikthehen. Njëkohësisht, nëse një organ tjetër më i lartë se na, këtë rast Qeveria e Kosovës, Ministria e Arsimit merr vendim tjetër, ne jemi të gatshëm t'i pranojmë çfarëdo vendimi që të marrin ata. Në këtë qendër të parët që u izoluan ishin delegacioni i boksit kosovar prej 7 personash, të cilëve do t'u bëhen testet nëse janë të infektuar me koronavirus. Ekipi i boksit ishte në Londër, ku po merrte pjesë në turneun kualifikues evropian për lojrat olimpike Tokyo 2020. Ata nga Londra në Prishtinë u kthyen gjatë ditës së mërkur me aeroplan privat të ish-zëvendës kryeministrit të Kosovës, Begjet Pacolli. Zëdhënësi i Federatës së Boksit të Kosovës, Latif Demolli, për faqen zyrtare të Komitetit Olimpik të Kosovës, ka thënë se sapo kemi mbërritur dhe tani jemi rrugës për në mensën e studentëve në Prishtinë, ku do të na bëhen testet, po ashtu na është thënë se do të qëndrojmë aty për 14 ditë në karantinë. Ekipi i boksit i cili u fut në karantinë në Konviktet ditën e mërkur përfaqësohej nga 4 boksier, 2 trajner dhe 1 zyrtar në turneun kualifikues evropian olimpik Tokyo 2020. Ne tani do të lidhemi direkt me telefon me kryetarin e komunës së Suharekës, Balim Muharremaj. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit fillimisht për kohën që po ndani për shikuesit tanë. Si është gjendja në komunën tuaj se përket virusit korona? Sa është e mundur të parandalohet një situatë e tillë, cilat janë masat preventive që i keni marrë? Me thonë të drejtën, ne kemi marrë të gjitha masat preventive në komunën e Suharekës. Momentalisht gjendjen e kemi kontroll. Kemi 3 ekipe të mjekëve që shkojnë i vizitojnë në shtëpia, njerëz që kanë hapur perëndimit, njerëz stafin e tonë. Momentalisht numri në Suharekë, ku foli zyrtarisht, është 120. Njashtu për djetë kemi një faqe të komunës, që çdo kush që nuk e dim mund më në njoftue, zonat janë domethënë në bazë ligjit për rujtjen e zonave nuk zhvulohen, dhe ne për njëri dërgojmë ekipet dhe bëjmë izolimin aty venit. Momentalisht kemi dhënë diku 20.000 euro një fond emergjent për njerëz të cilët kanë nevojë për ushqime, në bashkëpunim me shtabin, ashtu edhe me përfaqësues të partive politike. Kemi filluar dezinfektimin e qytetit dhe dezinfektimin e fshatrave. Jemi të kryer sot, besoj që përfundojnë gjitha fshatrat. Kjo fazë do të përdoret vazhdimisht në fshatra dhe ashtu momentalisht sot gjendem në një vizitë për kraje punëtorëve te kompanitë të mëdha si Ozviva Freshit, Elkosit, Benafi, edhe vazhdimisht jam të rend, ashtu sot të vizitoj edhe banatorët ose apotekat me qyre me sa mall janë të furnizuar, dhe kemi vizituar furrat, ashtu është shpërndamin e millit, që momentalisht në komunën e Suharekës është qetë, nuk ka nevojë për panik, ushqime ka, mjek janë të rend, kështu që momentalisht nuk kemi të evidentuar asnjë kisha pas dëshirë që në këtë fazë mos kemi komunën e Suharekës asnjë. Zotri Muharremaj, si është gjendja me bizneset dhe me banatorët? A keni vrejtur si komunë nga inspeksioni që ka dalur në terren? A ka pasur ngritje të çmimeve ose keq përdorim të kësaj situate? Mirë thonë të drejtën vetë jam, domethënë kom dalë, po s'kom dalë në inspekcion, po kom dalë me një përkraje morale më shumë punëtorëve, për atë arsye është inspeksioni është aty këtu. Ka disa të vogla, do njëherë t'i bojnë pak qytetarë t'i rrisin numrin, kuptohet që milli po thonë ka hyp, na kem djenë të rend dhe pashe ishte të shpërnda 10 kg, 25 kg mill. Kështu që ne nuk mund sekretarë t'i kontrolloj as furrat, as
apotekat, as të gjona mirë, po unë kam qëllimin me dalë në gjuhë komunën sa më mirë me qytetarë, me ne ka fortynin këtë ditë, po nuk kemi probleme të mëdha në komunën Sarikës. Nuk mund me përjashtu në eras, nështë në difun mirë, po më të resë jam banjar, po thamë të viva këtu në qendrën më të madhe që në Sarikë komunizim, Kesha Hotel Kosta, Vistojat Benafin, nuk jam të pa ndryshime të që ka, mirë po njerë po thamë që unë këmë dalë me onë ma shumë përkraje morale, po jo edhe me këmë përshpimet që nuk jam për atë punë. Zotri Muarema, ju falenderoj për gjitha këto informacione dhe për kohën që ndatë për shikuesit tanë dhe për gjithë qytetarët e Kosovës. Një apel e kam. Urnani? E kam një apel të qytetarët e komunës tonë. Dje kemi shpërndar një faqe, edhe njerë po thamë, të gjitha që kanë ardhur që nuk i dim, është një më limru vetë, edhe ne për njerë ekipet tona të qojmë të rend të vizitojnë ata njerëz, dhe të rrinë sa ma larg njëri me tjetrin, mos të kenë kontakte, apelohet njerë është një vend të quajtur Bjesht të Bodakovës, të Kura Kadis, po mbledh një numër shumë i madh aty kanë ardhur Gjilanit, ka të Frizajt me kalu kohën, mirë po nuk është mirë mu të buna si masat mëdha për arsye se macnej mund me pas pasojë negative. Kështu që ne apeloj që sa më pak kontakte me njerëz, edhe me nejtë në përshpia, edhe me kalu këto 2 javë, kështë mujnë mos 3 javë sa kanë me dhe më thonë të kalojnë këtë koronavirusin. Zotri Muarema, falenderit shumë. Ne tani në linjë direkte kemi kryetarin e komunës së Drenasit, zotri Ramiz Ladrovci. Nderuar nëse po na dëgjon linja për ju. Përshëndetje, Shqipun. Përshëndetje edhe për ju dhe gjithë shikuesit tanë dhe qytetarët e Drenasit. Si është gjendja në komunën tuaj? Sa keni arritur që të merrni masat preventive? Ne pas vendimit të nivelit qendror dhe Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, kemi marrë gjitha masat, kemi formu shtabin emergjent komunal, kemi mbajtur takime me KKSB-n, dhe në komunën tonë deri me tani kemi pas gjithsej 16 qytetarë të vetë izolum. 15 prej cilëve kanë ardhur nga Italia dhe 1 ka ardhur nga Gjermania. Personi që ka ardhur nga Gjermania tashmë ka dalë prej vetë izolimit sepse ka kalu 14 ditëshin, ndërsa nga niveli qendror kemi pranuar deri më tash 80 pajisje veshje për një përdorim, 90 moska N95, 40 litra saponi lang, 5 termometra infrared dhe 1000 moska kirurgjike që shumë pak për komunën tonë. Ne në komunën tonë dhom shërbime 24 orë në 2 qendra, në QKMF dhe në Drenaz dhe në QMF në Komaran. Gjendja është e mirë, nuk kemi të infektum, një person e kemi pas në infektive i cili ka dalë negativ, por nuk do me thonë që na kena me qenë imun ndaj këti virusi që i ka kaplu gjithë botën. A keni të ndarë ndonjë fond emergjent si kur komuna para prake që e patëm në linjë direkte Suareka? Na nuk kena ndam fonde emergjente sepse ligji nuk na ka leju me pas fonde emergjente, po kena fonde për cilat ne do t'i shfrytëzojmë moda shërbimet të shfrytëzojmë për nevojat që do t'i kemi. Kur jemi te e tërë kjo situatë, ju potencuat se keni disa mjete për që këmë fënë atje. Sa janë të mjaftueshme ato nëse veç shkon duke u përkëtsuar situata me virusin korona? Po të tash bro, nëse na i kemi 80 veshje, ndërsa stafi jonë është mbi 200 mjekë dhe teknik, të përfshi edhe vullnetarë që po vinë, mjekë dhe informjerë që unë i falenderoj shumë, është shumë pak, është jashtëzakonisht pak. Ne kena pas komunikim me nivelin qendror, dje një zyrtare e Ministrisë Shëndetësisë nga kabineti ministrit na ka thënë në telefon me na tregu që kanë lidhë kontrata me një kompani, ne i kemi thonë që telefonatat për neve nuk vlejnë, ju do të na shkruni zyrtarisht sepse komunikimet tona janë zyrtare dhe vetëm zyrtarisht i pranojmë. Deri tash kanë ardhur vetëm këto pajisje që janë tepër pak ose fare heq për komunën tonë. Zotri Ladrovci, ne kemi parë ko pas kohë që ju edhe kur nuk ka qenë një gjendje e tillë keni dalë në terren dhe bashkë me inspeksionin keni inspektuar punët, por a keni dalur tani në terren dhe si është situata sa i përket bizneseve dhe ngritjeve të çmimeve, a ka pas kësht përdorim të situatës? Inspektorët tonë janë vazhdimisht në terren dhe i falenderoj sepse angazhimi është maksimal përkundër rrezikut që ata të infektohen me virusin.
ka pas vene ngritje, dhe me thonë, ku stërtic ilegal kanë provu me shit çmime, me shit molla me çmime të shtume, por inspektorati dhe policia e Kosovës stacionin Drenas i ka identifiku, i ka arrestu dhe i njek mosat cilat i kanë parapo me lis. Pra nuk ka me një mënyrë rritje çmimeve, flitet se limoni është ngrit pak, po limoni është ngrit nga deponit, jo nga shqitës këtu në komunën tonë. Zotri Ladrovci, sa i përket tërë situatë, cili do të ishte mesazhi i juaj si kryetar i komunës dhe se a mund të thoni se a keni konkretisht miell të mjaftueshëm për gjithë ata banor? Unë zyrtarisht i kum shkru në nivelit qendror për situatën, për gjendjen, për furnizimin edhe me mill. Ne dim sa kem në fabrikat në mëllit tonë, por nuk kisha me thonë diçka një publike, sepse nuk është nevoja, por ne kemi njoftu nivelin qendror për rezervat dhe sasit e millit që i kemë. Sigurisht që furat kanë fillu me pas shqetësime se nuk kanë rezervat mjaftueshme, por besoj që niveli qendror do të me mendu për këto situata, me se edhe unë mendoj sikurse edhe kryetari ish kryetari i Podojeves, ish ministri i Renit se Kosova ka nevojë për një gjendje të jashtëzakonshme. Ladrovci, ju falenderoj për gjitha këto informacione që ndohat për shikuesit tanë dhe enkas për qytetarët e Drenasit. Faleminderit shumë. Faleminderit që bojnë kujdes po panik jo. Faleminderit shumë, gjithmonë do ta kemi këtë. Faleminderit shumë. Tani ne në linjë direkte kemi Ragip Begaj, kryetar i komunës së Malishevës. I nderuar, nëse po na dëgjon? Dëgjoj. Zotri Begaj, si është gjendja në komunën tuaj? Malisheva është dhe qetë, ne jemi ballafaqu me Shërost edhe ma herët, dhe tash jemi të punu, edhe në kërë jemi në kontakt me gjithë kryetarët e fshatrave, jemi të mobilizuar si shtabi i emergjencës në nivel të komunës, jemi plot 24 orë detyre, po përpiqemi me kryej detyrat e tona ashtu siç ne mundem. Sot është një lëvizje pak të bonka që të mbash ka qenë në dje, që pak është shqetësuar se kanë marrë njerëz pak një farë se kjo shqetësia i ka leju ka pak me dalë, kërkoj publikisht edhe përmes mediave të juaja që të kanë kujdes qytetarët për arsye se ndërtimi është rrezikut. Ne jemi të izoluar, jemi në karantinë. Edhe vendimi që vejse të ministrisë të këtij pak na ka lënë me dualizma. Ka që ka fa biznese se banë me punu në për kuzhinë, aty në banë me shpëndo, malë banë, edhe tash në ka po dikush me punu, dikush mas me punu, pak është shqetësuese edhe kjo. Furnizime, sa mbetën furnizime i bonë, si Malishevë, si Garku, që ta ketë në parashysh komunën të unë, për shkak gjendjes që kemi. Sa jeni të pajisur sa i përket QKMF-ve? Jemi para 3 dite kanë rrjedhë ka pak të ndihmë për ministrisë që janë shumë pakta. Kërkesa jonë ka qenë adresuar që më na ndihmu sa më shpejt. Dje kam pasur telefonatin e zyrtarit të Ministrisë të Shëndetësisë, më ka thonë se gjatë javës do të furnizohen imediat kjo bën urgjencë punë. Nuk është gjatë javës. Tri komuna ka qenë të izoluar në karantinë, dhe komuna ka qendruar furnizohen më shpejt. Nëse është problem për qeverinë e Kosovës me furnizu 3 komuna, atëherë çka më bën kur ta rrok këtë Kosovën nëse rrok këtë virus. Për ata më duket pak është neglizhencë e tyre, nuk e di se so janë ata të garzuar, si mund të tyre se kanë, por na presim sa më shumë për tyre. Nuk njihet mungesë ushqimeve, po them se furnizimet janë, furnizimet po ndodhin. Gjitha marketet që furnizojnë qytetarët kanë me bollak, molla, nuk njihet as mungesë bunkës, me gjërat e është bota alarmante kanë njerëz se mollet janë të punon, kanë pas kontakt me mollet. Edhe kanë rezerva, kanë mundësi furnizimi, për mendimin tim do të jetë as problem në atë drejtim. Zotri Begaj, si kryetar i komunës, a keni sa mund të themi në deponinë të komunës miell të mjaftueshëm për qytetarët, pasi që ne kemi parë që disa nga bizneset edhe kanë ngritur çmimet?
nuk ne kemi qitë inspektoratin teren, nuk ka ngritje të çmimeve. Ka pa ngritje të furnizimit, me gjatë depo komunat nuk kanë, po na kemi do donatorë që na kanë ofruar. Tjerë kanë prunë patroni dhe kryetari i klubit Malishemë na kanë prunë 10 kg miell. Edhe pritet bollë të gjona të tjera, po edhe na do të bëjmë furnizime dhe të rrinë pa benga shtetarë që nuk i lamë me dikë unë asnjë. Kemi furnizuar të tjetë. Të gjitha të raste speciale, të gjitha të raste që janë skamluar. Zotri Bega, i cili do të ishte mesazhi konkret për qytetarët e komunës tuaj? Mesazhi im konkret do të ishte mos të lirohen fort, mos të dalin, ku dalën të banka se di vizituar njerëz që mbas shërimet e mia ato që morën pe institutit kombëtar së ditë buxheksi me cellular njëri tjetrit, edhe besoj që ata kanë profila këtu. Janë çështë pensione dhe gjëra të tjera që po vinë po të mbulluar jashtë të bankës. Besoj që më kanë marrë vesh ata dhe do të kemi kujdes në drejtim që me pas sa më pak probleme të njerëzve, sa më pak afërsi investime. Mesazhi im duhet të ruhemi, nëse na ruhemi, nëse na kemi kujdes, nëse jemi të vetëdijshëm për këtë gjë që kanë dhënë vendit, atëherë besoj se do të kalojë më lehtë. Sonë please. Dhe të përfilin se kemi më të urë të në ndëgjoj lieve, arsye se ne që kemi menaxhuar situatat të rrezikshmërisë, edhe më herët dhe kur na kanë dëgjuar situatat kemi dalë më lehtë. Edhe tash besoj do t'ja dalim nëse na dëgjojnë. Faleminderit shumë për këtë linjë direkte për gjitha këto informacionet tanë, për shikuesit tanë, pasi që është pamundur t'ju kemi në studio ose të jemi atje për shkak të virusit korona. Ne tani do ta lidhemi direkt kryetarin e komunës. Faleminderit shumë. Ne tani do ta lidhim në linjë direkte kryetarin e komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po, patjetër. Faleminderit për kohën, përshëndetje për ju dhe për të gjithë banorët tuaj. Si është gjendja në komunën tuaj? Sa keni mundur të merrni masa preventive pasi që një virus i tillë është i pamundur edhe të parandalohet? Po ne kemi themeluar shtabin emergjent si komunë diku me datën 11 dhe jemi të kryejmë gjitha detyrat, gjitha funksionet që na takojnë në këtë situatë. Përderi tani kemi vepruar me ashtë kapacitet sa kemë pas, edhe pse si kemë pas me ndihmë të caktuar për nivelet qendror, që ka qenë shqetësim joni dhe që po mbetet ende si shqetësim, furnizimi i qendrës kryesore të familjare me mjetet e nevojshme të përballjes në punë që ka. Njëkohësisht, sot shqetësimi më i madh i qytetarëve të Deçanit përtej përballjes me këtë virus është edhe skema sociale e njerëzve që familje që kanë nevojë. Në ndërkohë ka fillu ende tashtet në këtë kohë ka fillu me u bë panik shumë e madhe mungesa e miellit, sepse edhe furrat që operojnë në komunën e Deçanit kryet janë në limitet e fundit të pasës këtij mielli me u shërbyer qytetarëve. A keni kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë materialin për të cilin ju thoni se keni mungesë? Ne po kemi kërkuar, janë shkresat në vazhdim që i dërguar Ministrisë së Shëndetësisë për te i deklarimeve pozitive që ata na kanë thonë që do ju furnizojmë mjete adekuate të nevojshme, deri tani nuk kemi ndonjë veprim të caktuar. Po ndodh një gjë e tillë pasi që kjo situatë duhet na zë të përgatitur dhe është tash sa kohë. Po ça pas dëshirë që institucionet, sidomos institucionet e nivelit qendror, më konë më shumë veprues në këtë temë, se sa më konë deklarativ. Përderi tani instrumentet ose institucionet që merren me emergjenca si janë qendra kryesore mjekësisë familjare, punonësit shëndetësor, policia, zjarfiksit, kompania komunale që bën pastrimin, masaneni ekipi dezinfektimit që është në kuadër të komunës, dhe këtë tjerë realisht duhet të ishin pajisur më kohë të caktuar. Jo me u prit deri tashit, po bëhet fjalë për datë 11 deri sot jemi në datën 19 që është pak kuptim. Ramosa, i cili do të ishte mesazhi juaj konkret për banorët e qytetit tuaj që të keni një kujdes për jo panik? Për banorët e qytetit të Deçanit, komunës së Deçanit, kam një falënderim edhe për qytetarët dhe për bizneset sepse kanë respektuar masat dhe janë treguar tejet të disiplinuar në ato që ju kemi rekomanduar dhe ne si Instituti i Shëndetësisë Publike, edhe vendimet që kanë ardhur nga qeveria, dhe mesazhi im për ta do të vazhdoj të jetë ende që ta mbajnë këtë disiplinë në vend derisa ta kalojnë këtë gjendje në çfarë jemi. Zotri Ramosa, faleminderit shumë. Faleminderit për ju. Sukses.
Ne tani do ta kyçim në linjë direkte kryetarin e komunës së Junikut, Agron Kuqin. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po dëgjohemi. Faleminderit për kohën dhe përshëndetje. Përshëndetje ju, stafit dhe gjithë shiquzëve të televizionit të Kosovës. Faleminderit shumë. Si është gjendja në komunën tuaj? Sa keni arritur të merrni masa preventive? Sa i keni që KMF-n të pajisur me gjërat cilat janë të nevojshme për këtë situatë? Po natyrisht sikur se krejt Kosovën dhe komuna e Junikut është mobilizuar, ka formuar shtabin emergjent dhe jemi në gjendje gatishmërie shërbim qytetarëve dhe gjithë aty në cilët kanë nevojë. Megjithatë, edhe në komunën e Junikut dhe në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, e cila po funksionon për 24 orë, do thotë ka mungesë mjeteve, maskave, dorëzave dhe borave esenciale. Përkundër asaj që me kapacitetet tona ne kemi bërë furnizimet e para, po megjithatë nuk mjaftojmë. Nuk kemi ndonjë person qytetar me koronavirus COVID-19, megjithatë ne jemi shumë syqel dhe po bëjmë çdo gjë që është e mundur në shërbim edhe të qytetarëve edhe të pacientëve të mundshëm. Tjetër që është në rëndësi, do thotë ne kemi fluksin pak më të madh sepse këtu po marrin shërbime dhe qytetarët e 14 fshatrave të komunës Gjakovës, të cilët e kanë më afër shërbimin primar shëndetësor. Megjithatë ne ju kemi drejtuar institucioneve qeveritare, kryeministit dhe krejt instancave përgjegjëse që të furnizohet edhe me borat esenciale, po edhe me krejt mjetet mbrojtëse për këtë virus, po deri me tani nuk kemi një përgjigje pozitive nga institucionet qendrore. Tjetra që është më rëndësi, ka mungesë mielli në gjitha dyqanet, po megjithatë ne po shiqojmë mundësi të alternative që mos mbetet asnjë familje, asnjë qytetar pa ushqimet e nevojshme. Zotri Kuqi, sa është rënd kjo që niveli qendror ta lejë në këtë gjendje, siç po thoni ju, nivelin lokal, pasi që jemi me një pandemi me të cilën tërë bota është në një alarm? Fatkeqësisht zhvillimet e fundit, siç po shohim gjithë, janë për keqardhje këto momente vështira për vendin. Unë nuk kam koment përposa asaj që unë jam obliguar që të jem shërbim 24 orë për qytetarin e komunës Junikut, qytetarin tonë, dhe nuk kam koment, thjesht nuk kam koment. Zotri Kuqi, cili do të ishte mesazhi konkret për banorët e qytetit tuaj? Mesazhi konkret është që ti përmbahemi këtyre standardeve, këtyre masave, cilat janë rregull nga organizata botërore e shëndetësisë. Nuk ka kujdes akoma dhe me ishtuar, përndryshe pa panik dhe të bashkuar jam shumë i sigurt që do të kalojmë dhe do të dalim sa më mirë për jetën e qytetarit, po edhe për vendin përgjithësi. Ju falenderojmë për gjitha këto informacione dhe shpresojmë që mesazhi juaj të merret parasysh. Faleminderit shumë. Qofshit me runë dhe ju, mirë pafshim. Faleminderit. Tani në linjë direkte kemi Sokol Halitin, kryetarin e komunës së Vitis. Kryetari, nëse na dëgjon? Përshëndetje. Përshëndetje. Kryetar, ju dje në studion e Hapur keni thënë se nuk keni gjëra elementare në KMF-n e Vitis. A keni marrë përgjigje konkrete? A janë ardhur materiale cilat ju që tash sa kohë po i kërkoni nga Ministria e Shëndetësisë? Unë jam dëgjuar me ministrin dje pas dite, ministri më ka premtuar se dje mos dite, mos shumë ti nesër me gjaz më ka thonë që do të vinë materialet e kërkuara, sidomos të mosat mbrojtëse, veshje mbrojtëse, moska, dorëzat e tjera që kanë qenë një përdërimshë vërtet edhe janë harxuar ata që kemi posa, që kemi arrit me siguru më herët. Por megjithatë më vjen dikush prej departamentit më ka thënë më ka thonë se s'ka gjosa asë të nesër po ditë vjen vjem. Dhe natyrisht se kjo nuk ka qenë një lajm i mirë. Ne mbetemi me mungesa, dje kemi arrit me siguru disa rroba mbrojtëse me një kompani private, krejtësisht për shkak se na kanë nevojit shumë për komponentë shëndetësore dhe vërtet na duan këto mjete të punës. Prandaj unë kam lutur ministrinë që sa më shpejt me intervenu, po tash në një javë, vërtet nuk kemi por aksione të tilla, pse nuk e di, do të pyet një ata. Mua as më shumë as më pak
edhe komunës Vitjes që këmë thës i nevojitën mjetën mbrojtëse, i nevojitën mjetën medicinale, i nevojitën pajisje, as më shumë, as më pak. Ndërsa nonën tjetër të departamenteve tjera, sa i përket Ministrisë Shëndetësisë po ta fjollëm, sa i përket departamentet tjera të qeverisë, na nevojitën edhe mosat e tjera lehtësuese, sidomos pak ushqimore, për shkak se na që njovemi karantinë. Prandaj kanë filluar në panik, me thonë se përket nevoja për ushqim të komponenta sociale, për shkak se unë sot isha edhe djeve sot të përpunues industrial i grurit dhe e poshtë 2 kilometra randin, i kam fotot dhe kam ingjizimin nga dita sotme dhe ju mund të vini të verifikoni në vend ngjarjes, nuk ka nevojë me mbor dikush si kritik që bu me bon këtë moment, po është realitet. Është e papranueshme që ne një komunë që futemi në karantinë dhe që është e prekur më shumë dikush mos ta furnizojmë edhe me ushqim edhe me medikamente, me pajisje adekuate të duhura. Unë nuk e di pse deri tash Komiteti Emergjent Qendror, Ministri diktator për kasa qeveria nuk i merr këto mosa, këto hopa, nuk e di pse, nuk e di arsyen, mund të pyetni ata. Zot realitin e nesër prap do të lidhemi direkt me ju dhe të shohim të gjitha ato që thatë dhe videot edhe të gjitha ato që të shohim një gjendje më konkrete, të shohin edhe qytetarët tanë dhe qeveria ndoshta do t'i hap syt më mirë në këtë aspekt pasi që jeni në karantinë dhe të mos bëhet vonë të reagojmë në gjendje emergjence. Cili do të ishte mesazhi konkret tani e tutje për qytetarët e komunës tuaj dhe thirrja publike përmes televizionit të Kosovës? Mos me fut panik, për se ne do t'ja dolmi në kontrollu situata nëse katërorët e fundit s'ka pos gjenem të rostë për fat mirë, edhe të smuarit që janë përveç të moshuarve i kemi në gjendje të mirë, unë kam biseduar, kam diskutuar sot në Suboll konkretisht. Ne edhe Këshilli i Shotit është organizuar shkëlqyeshëm me furnizime, dje kam edhe ne po veprojmë me dezinfektime edhe sot. Do të ketë dezinfektime në Suboll, gjithashtu në Vitin do të fillojmë që nga nesër edhe pjesë tjera që janë dezinfektuar, edhe hapësirat publike, edhe me shkolla, edhe me ambulanta, me gjitha, edhe me objektet fetare do të fillojmë me dezinfektim, kështu që ne jemi në atë sipër me ato që kemi mundësi. Në këtë ta nolmi punën jemi gjithë bashkë Komiteti Emergjent Vitin, bashkë me gjitha komponentët policisë, shëndetësisë. Prandaj edhe për aspektin e ushqimeve, unë besoj që do t'ja dolmi, prandaj nuk është mirë me fut me prit në rrobë 2 kilometra rrobë është atje te përpunuesi industrial. Zot Realiti, faleminderit, shpresojmë dhe besojmë që qeveria të ketë parasysh kërkesat tuaja dhe që furnizojmë me kohë. Patjetër, respekt. Tani ne ju sjellim kronikën e përgatitur nga kolegja Elmina Osmani, e cila pasqyron gjendjen ku qytetarët vazhdojnë të dalin pavarësisht gjendjes në të cilën ndodhemi në Gërmi dhe tek parku i qytetit. Jemi këtu në parkun e Gërmis në Prishtinë, ku shihet se kryeqytetasit tani më kanë filluar të respektojnë rregullat e vëna nga Ministria e Shëndetësisë, që ata të mos grumbullohen, qoftë edhe në parqe, por të mbajnë distancë njëri me tjetrin. Ndonë se tani më edhe në vend ka arritur virusi korona, disa nga qytetarët që kishin dalë në parkun e Gërmis shprehen se po e shfrytëzojnë motin e mirë për ecje në këtë park, por gjithmonë duke respektuar masat e vëna nga institucionet. Koha e mirë nuk peshot arsyeshme për izolim, kështu që dola pak me fëmijë më arë këtu. Punë nuk jemi, kështu që si krejt shumica. Po do të me përshu derisa vjen një vendemi i ri diçka. Po mundohemi në maksimum, edhe vllazën që i kam këtu afër, nuk ju shkojnë më romi asnjëherë prej se ka fillu virusi korona. Jemi këtu në parkun e qytetit në Prishtinë. Ekipet tona gjatë qëndrimit në këtë park nuk kanë hasur në grumbuj njerëzish. Si duket, qytetarët tani më janë vetëdijsuar dhe po i respektojnë masat e Ministrisë së Shëndetësisë që të mos grumbullohen në masë të madhe. Shikues të nderuar, kaq nga pjesa e dytë e emisionit Studio Hapur. Shihemi nesër. Faleminderit.